Përshëndetje, mirëserdhët në kanalin tim. Në ditën e sotme do t'ju flas për një bim mjekësore e cila ndihmon organismin në tretjen e ti, e cila ndihmon stomakun, gastritin, sëmundjet e tjera që mund të keni në lidhje me stomakun, me kthimin e ushqimit, pra më falni për shprehjen, me të vjellat, ose me probleme të ndryshme të cilat do t'i përmendim gjatë videos. Atëherë mos ikni, qëndroni këtu dhe shikoni për çfarë bime bëhet fjalë. Bëhet fjalë për këtë bimën këtu. Siç mund ta shikoni, është bima mjekësore e cila quhet si mbretëresha e bimës për të shëruar shumë sëmundje dhe kjo quhet në gjuhën mjekësore popullore lule basani, sepse kështu ka erdhur nga brezat e mëparshme deri më sot. Gjithashtu në gjuhën shkencore quhet Gjithashtu në gjuhën mjekësore quhet hypericum perforatum, sepse që në kohët e lashta në Greqi quhej si një bim e cila sillte fat nëse në shtëpi nuk shkonin gjërat mirë dhe mbanin lule si kjo. Atëherë ishte hyper, që do thotë hypericum ikona, pra si super fuqi, kështu që është përdorur në atë kohë pa e ditur se deri në këto kohë do të vinte një studim më i madh shkencor ku do të zbulonte shumë veti shëruese nga kjo bim. Kështu që pa humbur kohë, po ju them që këtë bim ju mund ta përdorni në formë çaji, pra duke e zjerë me ujë, mund ta përdorni duke e bashkuar me vaj ulliri, pra duke bërë një përzierje, të cilën unë do t'ja u tregoj se si bëhet, dhe me raki, por unë nuk do t'ja u tregoj sepse nuk është e këshillueshme për fëmijën nën 4 vjeç dhe për grashtat zane, kështu që më mirë të mos rrezikojmë duke treguar. Dua t'ju theksoj që këto informacione nuk janë të marra thjesht nga Google, por i ka marrë nga mjekësia, pra janë me shkencë, janë të gjitha studime të bëra shkencërisht dhe nga doktor shumë të njohur edhe shqiptar, të cilët unë i kam dëgjuar personalisht në televizion dhe kështu, besoj tek fjala e tyre dhe unë e kam provuar dhe vetë, kështu që dua të ndaj edhe me ju. Kjo pra është lulja e basanit, kjo është një lule e tharë, pra është pjesa kur lulja është tharë, por ka disa njerëz që bëjnë dhe me lulen e freskët, por unë do ja u këshilloj me lulen e tharë të basanit, e cila është në këtë formë, janë këto lulet e verdha. Dhe në momentin që do të marim për përgatitje, ne do të marim vetëm lulet, pra jo këto pjesët poshtë, por vetëm lulet. Atëherë, do t'ju shpjegoj një formë të shkurtër për çajin. Thjesht në një xhezve, e cila mund të nxjerrë një filxhan çaj, pra 120 ml deri në 150 ml ujë, do të hedhim një lukë çaji lule basani. Unë do t'ja u tregoj tani se si do të funksionoj. Pra një lukë e vogël çaj ose kafeje me lulet, thjesht me lulet e basanit. Pra, do marim vetëm këtë pjesën këtu dhe do ta hedhim në një xhezve dhe më pas do të shtojmë ujë, rreth gjysmë gotë ujë. Dhe çaji do të viret për të zjerë dhe në momentin që vlon liret 1-2 minuta dhe më pas do të jetë gati për ta konsumuar, por para se ta konsumoni, lereni ashtu një 5 minuta që të bëjë efektin e vet lulja dhe më pas kullojeni dhe pijeni. Por çfarë të mirë është ka ky çaj? Atëherë mos harroni ta pini nëse ju ndiheni të lodhur, nëse ju ndiheni në një moment që keni stres, ankth, është një çaj shumë i mirë për të luftuar dhe depresionin e lehtë, për të luftuar edhe pa gjumësin, pra nëse njihni dikë ose jeni vetë persona që vuani nga këto simptoma, atëherë pini një çaj të tillë në darkë ose në mëngjes dhe ju siguroj që do të jeni shumë mirë, sepse këtë e kanë thënë të gjithë personat që kanë pasur këto probleme dhe e kanë pirë. Gjithashtu, me këtë çaj mund të kuroni dhe sëmundje të ndryshme që kanë të bëjnë me mëlçin, që kanë të bëjnë
edhe me stomakun, pra ka shumë vlefshmëri efektesh në organizmin ton, organizmin e tretjes, por tani unë dua t'ju tregoj se efektin më të madh nuk e ka kur bëhet çaj, sepse i humb disa vlera gjatë zjerjes, por kur përzjehet me vaj ulliri. Mos harroni që përzjerja vaj ulliri dhe lule basani do t'ju shëroj nga shumë sëmundje. Këtë e them me siguri të plot, sepse njoh persona që e kanë përdorur, që kanë pasur probleme me stomakun dhe janë shumë mirë, sepse kanë dalë studime shkencore që e vërtetojnë këtë më mirë se sa unë. Kështu që nëse keni besim të shkenca dhe mbase pak tek unë, mund ta provoni dhe të më shkruani në koment, pasi ta keni përdorur, nëse ju ka bërë efekt, dhe ju që e keni përdorur, më shkruani nëse ju ka dhënë efekte të mira. Atëherë nisim me përgatitjen gjithmonë. Përgatitja e këtij vaji me lule basani do të bëhet në një enë qelçi që mund të jetë vazo, mund të jetë shishe, është sipas preferencës. Ku raporti duhet të jetë 20% me 80%, pra nëse unë do ta mbush deri këtu me lule basani, e gjitha do të jetë më pas me vaj. Nuk duhet të kalojë ky raport, sepse ky është i dhënë shkencërisht. Atëherë unë do të marr nga lulet e basanit dhe do të jetë këtu te vazoja. Pra lulet janë të thata, unë do të mbush edhe pak dhe më pas do të mbush me vaj ulliri të gjithën. Ndërkohë që jam duke mbushur vazon me lulet e basanit, dua t'ju them se njerëzit që kanë probleme me çarjet në lëkurë, për shembull nëse jeni duke gatuar në kuzhinë, ose keni një punë në të cilën ju mund të priteni padashje me një gërshër, me një thikë, ky vaj që unë do të përgatis tani bën shumë mirë për ndalimin e gjakrjedhjes dhe dua t'ju tregoj edhe pak historik se si është zbuluar kjo gjë nga shkencëtarët. Kjo u zbulua në momentin që një gjarpër e kishin kapur edhe e kishin prerë, pra nuk e di me çfarë, duke kositur ose nuk e di, ishte kapur diku dhe gjarpri pothuajse ishte prerë gjithë dhe gjithë zona aty ishte mbuluar me qak. Në një moment gjarpri mbështillet pas kësaj lloj luleje, pra lule basani, dhe pasi u mbështolli gjithë te kjo lule, njerëzit që ishin aty rreth vure që nuk ishte me gjak, pra gjaku kishte ndaluar, kështu që u bë studimi dhe shkencëtarët kuptuan që gjarprit ishte ndërprerë hemorragjia, sepse kjo lule ka efekte parandaluese të hemorragjisë. Pra, kaq lule janë mjaftueshëm dhe do ta mbush deri këtu me vaj ulliri. Pra, ky do të shërbej si një ilaç për ne në momentet që do të kemi problemet që ja u përmenda pak më lartë me shëndetin. Pra, e mbushim dhe me vaj. Dua t'ju theksoj që vaji duhet jetë ekstra i virgjër 100%. Nëse keni një vaj ulliri që nuk jeni të sigur që është i virgjër, më mirë të mos e bëni këtë përzierje, sepse nuk do të ketë efekt. Duhet vaj i virgjër. Unë do t'a mbush edhe pak, që të jetë raporti 20:80 ose 2:8. Kaq mjafton. Tani si do të veprojmë? Këtë përbërje, ose më saktë përzierje, do të mbyllim mirë me kapak. Dhe përzierja jonë është gati pas 40 ditësh. Do të rikë shtu e mbyllur mirë, duhet jetë shumë hermetike. Për 40 ditë në një ambient shumë të errët, mund të afusim në një dollap, mund të afusim në një vënd që ne nuk lejojmë që të hyjë drita, kështu që është gati. Kjo është përzierja që krijuam. Dhe ilaçi çudibërës që do të na ndihmojë në të gjitha llojet e sëmundjeve që kemi, përmban vitamin C, vitamin D, vitamin E dhe meqense jemi tek vitaminat dhe përmendëm disa nga vetit kuruese
të këti vaji, unë dua t'ju them se bën shumë mirë edhe për nyjet, për reumatizmën, pra me që përmendëm vitaminën D, njerëzve që ju mungon vitamina D, njerëzit që kanë probleme me dhimbjen e kyçeve, të gjunjve, ky vaj bën shumë shumë mirë nëse pjet një lugë çdo ditë, një lugë e vogël çaji. Bën shumë mirë sepse në pjesa ku dy kockat e gjunjve nisin të hollohen ose më saktë ai lëngu limfatik që ka midis tyre të hollohet, ky vaj bën të mundur trashjen e këtij lëngu dhe qetësimin e dhimbjeve. Dhe nëse keni probleme me dhimbjet muskulare në krah, në gjoks, në kuriz, nëse keni dhimbje në këmbë, kudo, mund të bëni një masazh me këtë vaj. Pra, nëse e bëni rreth 10 deri 15 ditë masazh me këtë vaj në pjesët ku ju keni dhimbje, do të shëroheni pa pasur nevojë për një medikament mjekësor, sepse kjo vetë është një bimë mjekësore, nga e cila bëhen pra edhe medikamentet të tjera që shiten në farmaci. Nuk e di se sa ju kam ndihmuar me këtë informacion, nuk e di nëse kam harruar ndonjë gjë pa thënë, por më besoni që do të keni një bim shëruse në shtëpi në momentin që do nisni ta përdorni. Për pjesën se ku mund ta gjejmë këtë bim, dua t'ju them se gjendet kudo në çdo zonë. Në Shqipëri, sidomos në zonat mbi nivelin e detit, duhet të jenë mbi 700-800 mbi nivelin e detit, që kjo bim të jetë shumë efektive, sepse në zonat më afër detare ka të pjesën e jodit, mund të jetë pak e përzier, ndërsa në vendet me nivel mbi 700-800 metër është më e mirë si bim, bën më shumë funksion dhe efekt, sepse në këtë mënyrë rritet në një ajër të pastër me oksigjen dhe larg pra jodit të detit. Kështu që nëse e gjeni në këtë zonë është akoma më mirë. Dhe në fund të videos dua t'ju rikujtoj edhe një herë që problemet me stomakun, problemet me barkun, me të vjellat, problemet me depresionin e lehtë, ankthin, stresin, problemet me çarjet në lëkurë, me reumatizmin, me mëlçin, do të mbarojnë nëse do të pini këtë vaj magjik. Nuk kam asnjë përfitim që unë t'i bëj një publicitet një vaj, nuk më ka paguar dikush që ta bëj këtë, sepse kjo është një gjë që unë e bëj për të mirën tuaj, për t'ju ndihmuar ju ose prindrit tuaj nëse kanë probleme dhe të pres komentet tuaja pas shumë kohësh që të më shkruani nëse vërtet bëri efekt. Mos harroni që duhet të ri 40 ditë në errësirë ose një çaj, të cilin nëse keni dikë të sëmur për momentin nga stomaku, mund t'i bëni derisa të kalojnë 40 ditë këtij vaji. Ju mund të përdorni çajin, të pini një gotë çaj në mëngjes dhe një gotë çaj në darkë dhe ju siguroj që do të keni më pak probleme me sëmundjet e mësipërme që përmenda. Jemi në fund të videos, shpresoj t'ju kem ndihmuar shumë, shpresoj të më bëni një like dhe një subscribe për kanalin tim dhe t'ju falenderoj pa fund sepse po shkojmë 3.000 subscriber, pra edhe pak dhe shkojmë 3.000 dhe jam shumë e lumtur, ju falenderoj pa fund. Para se të mbyll videon, nuk do të haroj përshëndetjen e radhës. Dua t'ju them që janë shumë komente dhe ju falenderoj të gjithve, por do të bëj dy përshëndetje. Atëherë, përshëndetja e parë për HackerZ, të falenderoj, dhe përshëndetja e dytë është për Mileti Spaho, ju falenderoj dhe për qafime. Këtu ka përfunduar video, bashkë do të shihemi në videot e radhës.